Thatësira të zgjatur me temperaturat e larta gjatë kësaj vere ka sjellë dëme të shumta në sektorin e bujqësisë në Lezhë. Konstatimi vjen nga drejtori i bujqësisë ndotë Leshit, sipas të cilit shumë kultura bujqësore janë tharë, kjo edhe për shkak se ka zona ku mungon sistemi vaditës. Këto pasoja kanë qenë të përshkallëzuara sipas kulturave, sipas llojeve dhe kryesisht më shumë tek bimtarët, tek bimët që kërkojnë më shumë sasi ujë për njësi prodhimi. Kryesisht bimtarët, perimet e fushës, jo ngjishtet më shumë, dhe në një farë masë edhe drufrutore të cilat janë tek kultivuara, janë të intensive. Brenda pak ditër, specialistët e bujqësisë do të nisin për llogaritjen e dëmave të shkaktuara gjatë verës, por ende nuk dihet nëse fermerët e dëmtuar do të dëmshpërblehen. Kjo situatë ka penalizuar shumë familje në rajonin e Lezhës, të cilat kanë si burim të vetëm të ardhurash bujqësinë.